Qytetarë dhe qytetare, a mundet që një gjykatëse të votoj, por nuk ndodhë në botë, përvesh se një gjykatën kushtetuese të Shqipërisë. Unë në respekt të parimeve dhe ligjeve, dhe jo as pak për të ndikua se isha i sigur që zndikon të asgjë në vendimet e tyre. Kërkova dorëheqjen e partneres së Enkelejt Alibej, me qenë sa i kishte bërë një raport të veçantë kundra meje. Raport, natyrisht, si që kishte diktuar Edi Rama dhe Ulsi Manja, që i manë të shoqen në ministri në punë, shumë mirë s'kam në një kundërshtim, por natyrisht e ka një tregushmëri kjo. Tani, kjo zonja, imaginoni, kur kërkuam dorëheqje, jo tha, nuk ndahem unë nga votimi për burrin, për partnerin. Gjykati thonë kësaj, dhe t'jente një gjë i kërkojnë trupa gjykuese. A kjo është fëtyre e vërtet e drejtësisë. Isa besoj se dhash një përgjigje shtërruese për ato që i interesove. Isha, në fakt duha të rikthejmë të pyetja ime. Në një moment e ta majmë të mirë qënë se 15 gjyqtarë që kanë shqyrtuar çështjen tonë në të gjitha shkallët mund të kenë shkelur ligjin. Në vetën e parë, Sali Berisha është i gatshëm të ndërmarrë veprime që opozita të mos shfy në zgjedhje me një kandidati cili ndodhët në masën e sigurisë arres në shtëpi. Do me thanë, më pyet ti mua, a do pranoj Sali Berisha të caktoj Edi Rama kryeministin dhe kryetarin Partisë Demokratike? Kur? Sali Berisha s'pranoj këte kur synoj administrata që po largohet nga pushtetin Shtetit Bashkuara dhe do pranoj nga Edi Rama. Beteja ime është për sovranitetin e këti vendi. Dhe jo 20 apo 30, po dhe 150 po të firmosin, zdo mund t'i caktojnë opozitë kur kryetarin. Cila ishtë, si u ktheva unë, kur e pash, se kryetarin e kishin futur në xhep. Ju kujtohet besoja apo jo? Se si dilte Lulzim Basha, thoshte që në ndikimin e fort të ambasadores amerikane mora këtë qëndrim. Dhe pastaj thoshte se në qofë se Berisha nuk tërhiqe do ketë pasojat të mërshme, thoshte, për vetën, për fëmijët, për vendin. Pra, dështuar këto përpjekje, dhe do dështojnë çdo përpjekje, nuk është çështje zgjedhje shtu, se aja është një fars, aja është një fars, kjo është një diktaturë. Zotri, ju lutëm ledzoni rezolutën e 109 partive të qendrës djathë, në cilën shkruhet e zezam mbi të bardhë. Shqipëria është narkoshteti i parë dhe i vetëm në Europë. Dhe se shteti dhe krimi janë një sipërmarrje për bashkët. Mundësisht, i ripërsërisni këto për hir të shqiptarve. Unë e kuptoj se mediat kombëtare i kanë të ndaluara. Mediat kombëtare nuk japin asnjë lajm për këtë rezolutë. Nuk japin asnjë lajm negativ për kreun e narkoshtetit sepse ushqehen si shushunja me pasuritë publike të shqiptarve. Po ju të tjera të pakten, kompensoni ato duke e o thanë të vërtetat shqiptarve. Është diktaturë, është narkodiktaturë.
Dhe nuk bëhet fjalë për zgjedhje në narkodiktaturë, bëhet fjalë vetëm për farsë elektorale. Besoj se tani ishte shterruese përgjigja ime. Zoti Berisha, Ardit Hoxha, Euronews. Një nga nën kryetarët e partisë suaj, përkatësisht që është njëkohësisht dhe kryetari i grupit parlamentar, zoti Gazmend Bardhi, gjatë ditës